Të gjithë shqiptarët e cilët dëshirojnë të provojnë fatin e tyre për ëndrrën amerikane kanë një muaj kohë për të aplikuar duke nisur nga mbrëmja e dieshme kur janë hapur dhe aplikimet. Lajmi është bërë me dije nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila po ashtu ka dhënë detaje mbi aplikimit. Aplikimet do të jenë të hapura deri më 7 nëntor në orën 12. Për të gjithë ata që do të bëjnë aplikime, dy kushte paraprake janë ato që duhet të jenë të përmbushura përpara aplikimit. Në të kundërt, ai do të shkojë dëm. E para ka të bëjë me vendlinjen, e cila duhet të jetë në listën e vendeve që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i cilësojnë si të pranueshme për të aplikuar, ndërsa kushti i dytë lidhet me shkollimin. Çdo DV aplikant duhet të plotësojë ose kërkesën e arsimit, ose kërkesën e eksperiencës së punës së programit të lotarisë, duke poseduar si CV-n një arsim të shkollës së mesme apo ekuivalentin e tij, për kufizuar si përfundim me suksesi 12 viteve edukim të plot zyrtar 9 vjeçar dhe i mesëm, ose 2 vjet përvojë pune brenda 5 viteve të kaluara në një punësim që kërkon të paktën 2 vite trajnim ose eksperiencë për të ushtruar.